Janë më të mërzitur, më të stresuar. Qa lumturia? Ja, unë jam pensionist. Po. Edhe... Ka humbur lumturia? Jam, po si s'ka humbur. Qa po marr, marr 150.000 lekë pension. Unë jam i operuar në aorta, shko, jam me korse. E kupton 150.000 lekë. Ja ula këtu llojisa, qa do 150.000 lekë. Edhe jetoj në fshat, se s'jetoj këtu. Qa kam edhe atje në fshat, qa do Unë s'kam që më jam, kam që vetë hanjë diçka se ato. Se ke mundësi. Po se ka mundësi no me jam. Edhe 200.000 lekë të marrë, unë qa mundësi e do ke. Unë dua të paktën pensionin ta kisha 300.000 lekë. Që me gjithë gruan 600.000 lekë, po të pija një kafe o burrë, të më vende e mendja dhe mund vetë të ulem të haj gjysë kile mish o burrë. Ore më ka marrë malli. Po se ato? Qa të mburrem? E kuptoj, jo. Më vjen shumë keq kur dëgjoj nga këto gjëra. O vëlla im, ja, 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 vëlla. Ja, ja me ilaçe rrinë në xhep. Gjithsecili ka të drejtë. Ja dhe karamelet, ja dhe karamelet që jam me diabet. Po më ra këtu diabeti, ja u lodha tani pres autobusin, ja erdhi do ik. Jemi jemi të zhgënjur në të gjitha krahët. Pra njeriu punon edhe më dhe as jemi të zhgënjur në të gjitha krahët. I ka faleminderit me to.